го заработа на анкетната комисија, им го соопштувам следниот редослед. Кретари комисионите ето УЕС, Петре Шилегов, ефтој крије министрин е вендит Никола Груевски, та мркура на ора Нјамдије, та дашмој пар материјален е пар джуар пара комисионит. На 9.12. среда, согласно деловникот, како што е... Ма дат заранан та мркура, на пар путшмориме регулорен е комисионит Никола Груевски до да дајот и пари. Më datën 10 të 12 të ejtën do të dëgjohet Martin Protugjer, si propozuar i parë nga lista e LSDM-s, dhe Zoran Stavrevski, si propozuar i dyti listës së VMRO-DPMNE-s. Të premten do të dëgjohet Sasho Mijalkov, si dyti nga lista e LSDM-s. Më 14 vjetor do të dëgjohet Kordana Jankulovska, si e propozuara e 3 nga lista e VMRO-DPMNE-s, dhe më 15 vjetor do të dëgjohet Mile Janakijevski, si propozuar i 3 nga ana LSDM-s. Kryetari Komisionit Hetimor tha se ky orar paraqet ftesë publike për pjesëmarrje në dëgjime në terminet e caktuara për të gjithë ata që u janë theksuar emrat. Pas tre anulimeve, Komisioni miratoi rregulloren dhe filloi me punë. Udhëheqësia më e lartë e partisë në pushtet, VMRO-DPMNE, janë të ftuarit e parë për të dëshmuar para Komisionit Hetues.